Por kapësur i keqë të kapë, sepse në prapa skenë neve e mbërthenim dhe zbërthenim këshu, ishte buke djafë. 1, 2, 3, I know you want me, you know I want you. Në disa momente ishte sikur... Ngeci. Kam nënduar shumë të atë pjesë, ajo pjesë nuk ka qenë pauzë, ndoshta nga tensioni incidentit që ndodhi. Ai momenti ka qenë një moment mbas padijeshkës, uljes, ka qenë një moment qetësie. Për përcimin e kësa jave, unë nuk flasë. Jemi shumë brapë. Me gjitha të shpresojmë dhe besoj që të premten do jemi të përgatitur mjaftushëm për të realizuar një kërcim sa më të kërë. Një, dyrë. Ti se ti pare, për shumë. Unë di numërin, 12. Kjo është rëndësishme se është numërin. Soni dhe Dion në një Foxtrot. Soni Mala, e si një dhelë përushe e vërtet.